Tralti i të bashkëshortore janë një fenomen negativ që ne hasim çdo ditë. Madje, ajo është një shkak për të shkuar në gjykatë e për të kërkuar divorcin. Sepse shumë çifte janë të prekur nga kjo gjë. Madje shumë rrallë ndodh që ky veprim të jetë i falshëm. Madje edhe në Shqipëri si popull i traditave, tradhitë janë shtuar shumë. Kjo mund të faktohet nëpërmjet detektivi privat që prej 7 vitesh po funksionon edhe në Shqipëri. Mos harroni të bëni subscribe channelin Shqipaj që të sjellim çdo ditë lajme nga bota. Një kamarier e ka nxjerrë zbuluar një klient, i cili tha se du të tradhton të gruan e ti me të. O la një bakshesh prej 10% në ikje. Ereja, e cila ishte kamarire në një klub nate, shkoj në TikTok për të ndarë përvojën e saj, mjaftë të qudeshme në turën e saj të shërbimit. TikTok e rja cila quhet Kej, në platformën e medjave sociale, thasë ishte një turën dërisa jo morë një fatur nga një gro personajës. Në këtë TikTok, Kej thot se për shërbejnë të një trejez me dy burra dhe një grua, duke që kishin marrë disa pije. Njëri nga burrat kishte mbajtur krahët e tij rreth gruas, kështu që Kej bëri supozimin e qartë se ata ishin qeft. TikTokeri thot se e gjithë nata kaloi pas një problem me treshën si çdo musafir tjetër normal. Por, kur ajo i dha treshës faturën e tyre për mbrëmjen e tyre, mori pagesën dhe bakshesh. Ajo vuri re diçka të shkruar në fund të faturës. Si shihet, në videon e postuar në TikTok, shënimi në fund të faturës thashte: unë jam gati të tradhtoj, nga ora 7 deri në 3. Ajo është mësuese. Shënimi erdhi i shoqëruar me një buzëqeshje dhe gjithashtu numrin e telefonit të burrit. TikTokerja gjithashtu vuri në duke se grupi i tha asaj 10 dollar bakshesh për një faturë mbi 100 dollar. Ai u përgjigj: "Pra, më dhatë kaq bakshesh dhe dëshironi që unë të ndihmoj për të tradhtuar gruan të dashërën tuaj. Jo, nuk do të ndodhë." Në vend që të pranonte burrin me ofertën e tij, Kej tha se vendosin me njëherë se donte t'i tregonte gruas planet e partnerit të saj. Kej, pa rastin t'i thoshte gruas, pasi ajo kishte lënë tavolinën, të shkonte në banjë.